Se cilë njeri e ka një farë, që është me dha një periudhë tjetës që shkon duke u pjekë, duke u pjekë, duke mësue, duke... Dikush për shembull nuk mësohet kurrë, nuk pjekët kurrë. Dikush abeden e njeh gjithë famën. Fama për të është gjithçka. Është zot, është gjithçka. Pari, është gjithçka. Apo kupton? Edhe tash, na si tri që jena kanë atë ku i kena bu dhe tekst edhe na vulgare, abeden. Unë i kom këndu se faktën si kom shkru. I kam shkru kolegët e mi, edhe unë jam shumë pishman si kom bu atë tekste. Por, tash se cili e ka, dhe me thonë atë periudhën e vetë, mesazhet mira është mirë me pas nëpër tekste. Se unë menoj që muzika e mirë mundet me përqu një mesazh të mirë. Kur të bëhet për do tema që janë më sociale, për prindërit, për çfarë do diun apo den. Domethënë ka mundësi me bë muzikë të mirë. Edhe gjithmonë me jap porosi të mirë. Tasha e bojnë krejt jo, se bojnë, edhe shumica po shkojnë pak mas çka po lypë, çka po. Edhe publiku, unë e kom vrejt që janë vetësu shumë në për komente që apo shumë për shumë për shumë muzikat që i përmene, që s'po kanë mesajet mira, janë vetësu dhe ma, nuk i pranojnë edhe shumë. Se një kohë fort nuk i kanë këshyrë shumë detajet, tekstet, që ka pëthojnë e kështë, a bëden? Po se ka vlumen në Po, tekstet, që në ka nuk për platformën. të menjen tekstet. Tash pak janë vetësu dhe popullate, a bëden? Dhe më i gjykojnë kër nuk po bojnë muzikë mirë, kër s'po jepin mesajt mirë, a bëden? Sidomos do rap artista që janë i kanë bëka 40 vjet për shembull, që ka hije dhe qysh a beden. Pra kanë mosht pije kon çon mund të më kanë bëu popullore çapo diun e dalin aty do tekste që zoti na ruaj. A është jeta një këngëtari që më thon mesazh për fonsat e tij se çysh jetohet çka bëhet? Epse fonsat kryesisht të din jetën e brendshme të një këngëtari ose muzikën, muzikën hip hop, rap, domethënë zakonisht kanë ajo që se cili artist, rap artist, e promovon pak a shumë jetën e ti, që ka kalu, ose edhe ka pak e lulliza, normal, se nuk është bashkë krejt ashtu, se si janë këtër pira që kanë pos në i të kalu me dveçan, në shka. Po shumica munduën me e pësat mesajin që unë e kom kalu qëta, unë e kom bëjë qëta, edhe munduën, do me thonë, me përqu të publiku jetën e ty në pak a shumë private. Tanë edhe ato që i kanë ato bif që i thojnë, që i kanë ato mosmarveshjet me artistat tjerë paka shumë. Disat me Po, zhejtë, disat, po. Moshty paka shumë. Së të senë, dhe më thonë, e bujnë muzikën hip-hop edhe pse në të kalumen, kur është, kur ja ka fillu dhe më thonë muzika rap hip-hop, u bu ma shumë për tema sociale. Në Amerikë, atje ku ka linë, dhe më thonë, muzika rap, është bu për shtypjen e drejtave të afroamerikanëve, dhe më thonë. Aty ka fillu. Ata e kanë nisë. Po ata e kanë nisë, dhe më thonë, për drejtat e tyne, me i tregu në gjarët, se në rap muzikë ki mundësi me tregu shumë, se dhe më thonë, folët shumë.